dy ditë më përpara në këtë sallë, Black Box të Universitetit të Arteve, ne pam një shfaqje të dance teatrit, transformimi total, përplasja e kulturave. Është pjesa e dytë e këtij produksioni që ka për autor koreografin shqiptar Gjergj Prevazi dhe koreografen dhe balerinën gjermane të dance teatrit Katerina Mashenka Horn. Për kujtesë, pjesa e parë i referohej identitetit tënd gjerman. Ti thua që në fillim që unë nuk dua të jem më gjermane, sepse njerëzit më shikojnë sipas një skeme të caktuar, siç i shohin zakonisht të huaj gjermanët, një vajzë me një program të organizuar mirë, që punon shumë, që është një automat, por ndërkohë kërkon të jetë dhe një femër që njerëzit ta shikojnë si femër, t'i hedhin syt drejt asaj që ajo është. Ishte e nevojshme të kalojë në një stad tjetër të kësaj përplasjes së kulturave. For me as an outsider, it is po, sepse para së gjithash si e huaj në Shqipëri, unë ndeshe me raporte e gjinore të ndryshme nga vendi im, me një mënyrë tjetër komunikimi që ka anët e veta pozitive dhe negative. Ma e sa vërej unë dhe unë nuk jam eksperte, por nisur nga ajo që ndjej, por këto tema ka akoma shumë për të thënë dhe për të zbuluar e për të sjellë në skenë, nga këndvështrime të ndryshme ose si diçka që do të rishte vëmendje njerëzve për të bërë kujdes. Kështu, pjesa e dytë e shfaqjes sonë është një farë vazhdimi saq është zhvilluar edhe në mënyrë të pavarur në drejtim të stilit, të mjeteve koreografike dhe të dancit. Pra është një spektakël i pavarur nga ai viti të kaluar, por në vijim të asaj teme që kemi nisur për përplasjen e kulturave. It's still a continuation of the theme. Sila Binoti si Katerina kanë pothuajse të njëjtat aspirata për të jetuar në çift. Ata duan të ndërtojnë një familje, ata duan të kenë fëmijë, por ata nuk arrin ta kuptojnë njëri tjetrin deri në fund. Dhe një nga përpjekjet për ta kuptuar njëri tjetrin është dhe raporti i tyre seksual që është një nga gjërat që zëvën kryesor tek kjo pjesë e përplasjes së kulturave. Është kjo një mënyrë që ky çift ose këto dy kultura kur përplasen të arrin njohjen një njëra tjetrës? I just think that Unë mendoj se seksualiteti në një raport është nga çështjet të rëndësishme të cilit për hir të së vërtetës nuk i lihet shumë hapësirë në skenë sepse është dhe konsiderohet diçka shumë intime dhe private që njerëzit e kyçin pas dyerve brenda shtëpive të tyre, por jo ta nxjerrin në skenë. Ne duam ta shikojmë seksualitetin si një arsye madhore për dashurinë, frustrimin dhe mungesën e komunikimit. Prandaj e quajmë rëndësi për ta sjellë këtë subjekt edhe në spektakël. Miscommunication between people is not only because mungesa e komunikimit nuk vjen vetëm nga që personazhet tan kanë komsi të ndryshme, vetëm nga që janë burr dhe grua dhe kanë mënyra të ndryshme e kuptimi dhe perceptimi. Kjo përplasje është po aq çështje mënyrës se si ata janë rritur, është çështje përvojave nëpër të cilat kalon çdo individ. Kjo mungesë komunikimi mund të ekzistojë brenda së njëjtës gjini, mes vetë grave apo burrave vetë. Mund të kesh ndarë me dikë për një kohë të gjatë një raport miqësor apo dashuror dhe përsëri të zbulosh se në thelb ekziston diçka që s'arrin ta shpjegosh. Them se çdo kush e di këtë, e njeh këtë pengesë komunikimi për të cilën ja vlen të tregosh në një shfaqje. This is something important for the show too. Është i vështirë transformimi për ty, Katerina, në skenë? Kalosh nga ajo vajza që duket sikur trupin e saj lëkund era, tek ajo përleshjet, gati e vërtet, dhe më thënë që pam në skenë. Gjdo skenë kërkon aftësi dhe cilësi të caktuara, dhe kjo skenë s'ka qene letë sepse kërkon të e vërtetësi. Labinoti me godet vërtet dhe unë bëjt të njëtë një gjë, çka mund të duket e vrazhë publikut. Dhe ne pikrisht të donim që publiku të mos merrte diçka të gënjeshtërt nga ne, por të perceptonte dhimbjen dhe emocionin që vjen nga një situatë e tillë. Në këtë mënyrë ne kemi përdorur një mjet që na çon në një shkallë tjetër të performancës dhe të komunikimit ton me publikun. Pas kësaj ndeshjeje, unë jam po ajo, me atë trupin në erë gjithashtu. Kjo është shfaqja e dytë që kam ngritur me Gjergjin dhe para kësaj kam realizuar dy spektakle me balerinet e ti. Qysh atëherë, lili tek unë një obligacion i veçantë që më shtyn edhe sot e kësaj dite që të kthehem dhe rikthehem për të bashkëpunuar. Është mjedisi dhe atmosfera e ndryshme nga Berlini që më frymëzon,
janë studentët, është interesi I tyre për ta shfrytzuar sa më shumë kohën që jemi bashkë. Nga koha në kohë, unë I shoh se si rriten dhe më vjen mirë që edhe unë mund të ndihmoj sa do pak. Ju shkruani që ajo që duhet të krijojë një artist I dansë teatrit në skenë duhet të jetë imazhi I një trupi pa kocka, pa eshtra. Çfarë është trupi për ty? It's a shell. That represents you. Është një guask që përfaqëson qenien tënde, që jep së pari një informacion vizual për ty. Trupi ynë është një rrezatues energjie I varur nga gjuha dhe qëndrimi trupor, ndërsa në sken, trupi është ai që I përcjell mesazhe audiencës dhe bëhet zëri juaj. Ai është në gjendje të bëjë këtë edhe atëherë kur duket sikur nuk lëviz ose thjesht duke marrë frymë. Dhe kështu mund të ndodhë që trupi ynë të flasë më shumë se fjalët. Prandaj e quaj një mjet të rëndësishëm skenik. And this is why it's very important. Gjergj, performanca juaj e mbushi sallën plot. Si funksionoi publiciteti për këtë shfaqje apo njerëzit kanë filluar ta shijojnë dans teatrin? Pas rreth 13 vjet që kanë nisur edhe themi ky master projekt që konsiston jo vetëm në shfaqje, por edhe në një festival ndërkombëtar dhe një kompani të krijuar. Dhe në programet e shkollës e Universitetit të Arteve, tashmë mendoj se gradualisht ne kemi krijuar audiencën tonë dhe relativisht një opinion pozitiv për atë se çfarë kemi përpjekur dhe përpiqemi të bëjmë. Flas shumë sepse tashmë nuk jam vetëm unë që e aplikoj këtë formë arti në Shqipëri, por sigurisht ky është I treti brez që kjo shkollë nxjerr studentësh të cilët dhe themi në një mënyrë ose një tjetër kanë zgjedhur këtë formë komunikimi artistik si pjesë e vokacionit tyre personal edhe krijues. Nga një vështrim I shkurtër I atyre produksioneve që ka bërë në vite kompania shqiptare e dans teatrit, shikojmë që kjo pjesë ka një subjekt të mirë fillt, do të thënë ka një histori të treguar që është evidente, që është e qartë, që është e thjeshtë në të njëjtën kohë. Asgjë nuk e zëvendëson dot të vërtetën reale. Atë të vërtetë e cila prek apo penetron në ato korridorat e errta shpirtërore të çdo kujt. Në rastin konkret të një çifti që ne kemi marrë si subjekt në marrëdhënie skenike. Kështu që kalimi nga fictioni në realitet dhe nga realiteti në fiction dhe bashkimi tyre në një pikë që vetë ne kemi qenë dilema, është fiction apo është realitet? Dhe fatmirësisht dhe jam shumë I gëzuar për këtë që të publiku e mori si tillë finalen e shfaqjes. Besoj se është rezultati një kërkimi dhe një thellimi çka se në skenë duken të thjeshta. Kërkim dhe thellim deri në e temi ato mikro lëvizjet që në pamjet parë duken krejt organike, por në fakt për artist me kualitete si Katerina apo dhe Labinoti tashmë është një punë shtetë profesionale. Cili ka qenë ai ngacmimi I parë që ju të luani me këtë formulë të këtij programi amerikan Extreme Makeover dhe ta sillni atë si një joshje që ju do të vini këtu dhe do të shikoni një histori ku një çift transformohet në skenë para jush. Individi në një shoqëri të hapur arrin të zbuloj vetveten. Dhe në këtë rast ne si artist, si krijues, e ndihmojmë atë me qëllim që ai të eksplorojë nëpërmjet pjesëmarrjes aktive në një shfaqje të këtij lloji, të eksplorojë veten e tij dhe të gjejë më mirë në këtë shoqëri, në këtë hapësirë. Historia njerëzore ka shembuj të shumtë ku individ caktuar I kanë dhënë dominancë, brutalitetit, agresionit,
krijimit human, në shtrimit të tjerëve, dhe një pjesë tjetër I ka dhënë prioritet tolerancës, komunikimit, njohjes më të mirë dhe më të thellë, në mjet vetë njerëzve, dhe koha të paktën ku ne jetojmë, I ka dhënë drejt dhe temi këse rrugët të dytë, që gjithsesi është një përzgjedhje po njerëzore. Ne shikojmë një element mjaft simbolik, siç është ai I mollës, e cila hahet deri në fund, e cila ka përdihet deri në fund, cili ka qenë funksioni I kësaj pjese të spektaklit në atë zinxhirin e transformimit të Katerinës dhe Labinotit. Është një nga skenat kur paraqitet një çift I cili hyn në rutinën besoj të gjithë çifteve të kësaj bote, kur kalon ai entuziazmi I parë, ai atraksioni, ai ngjitja e parë e raporteve trup me trup, e raporteve seksuale, e raporteve dashurore, dhe fillojnë kriza, fillojnë momente të cilat nuk janë ai të zjarta. Ne I përpjekur të komunikojmë me të gjitha këto dimensione, edhe njeriu biologjik, po edhe me njeriu e përgjeshëm, e ndërgjeshëm. Kur këto element shkrihen me njëri tjetrin, ndodh dashuria. Kjo ka lidhje me jo vetëm me arkitekturën e shfaqjes, pra lëvizja nga skena në sallë, salla, pra ndërtimi mizan skenar dhe në përgjithësi arkitekturës së shfaqjes, por ka lidhje me atë kalimin që unë pak më parë shpjegova, kalimin nga fiction në realitet dhe nga realiteti në fiction. Ne kemi dy skena teatrale, si që është skena e puthjes dhe skena e rrahjes. Ndeshe, ajo është një rrahje reale, ajo është nuk është një rrahje me sigur, si që zakonisht bëhet në teatr, është një rrahje reale. Dhe për këtë kemi pasur, ka qenë jo e thjesht për Katerinën dhe Labinotin, por ata në menduar mirë dhe pastaj kanë arru dhe kanë thënë po të bëjmë. Personalisht doja që kjo skenë tjetë sa më reale tjetë e mundur, se vetëm në këtë mënyrë kjo do të prekë çdo shpirt dhe çdo zemër spektatori njëkohësisht në momenti I puthjes. Dhe jo më kot, këtë janë vërnë sa më afër spektatori tjetë e mundur. Gërshetimi I një teme, si që është në këtë rast, një lidhje në qiftë, me element spektakular që gjithashtu janë domosdoshëm që vinë qoftë nërmjet muzikës, një qoftë nërmjet letimi lojës me dritat, qoftë nërmjet efekteve, por edhe asaj gjuhës të trupit të cilën të paktën në vendin tonë rrallë herë përdoret, si që janë mikrolëvizje, si që janë si që është frimarja dhe tingulli që ajo lëshon, si që është qoftë edhe I tingulli që vjen nga I kafshimi I mollës, që në vetë vete është një muzikë, gjitha këto, le temi pasurojnë këtë botë 50 minutë që të prezentuar nga dy artistët në skenë. Cila do t'jetë rruga tani e transformimit total të këti çifti? Më e afërta janë dy prezentime në një festival që është për të dytin vit që realizohet në Tetovë, me datën 5 dhjetorë dhe në 6 dhjetorë kemi prezentim në Prishtinë. Në vitin e arshëm kemi një prezentim në Salerno të Italisë, dhe në një festival shumë të rëndësishëm, Erosena në Leipzig, në Gjermani. Është jashtëzakonisht pozitive që shkolla ta mbajë derën e hapur për pedagogët të huaj, për artistët të huaj. Dhe në këtë rast, ardhja e Katerinës është absolutisht një vlerë e shtuar për ato që ka studentët të përfitojnë. Sepse ne nuk I zotërojmë gjitha kapacitetet teknike, do të thosha, për artin bashkohorë, se do mos dhe për teknikat bashkohore. Komunikimi është e vetëmja rrugë që mund t'i plëcoj këto mangësi. Faleminderit. Faleminderit juve. The first time ever I saw your face